Kryeprokurori Spak Altin Dumani tha se forcimi i pavarësisë së institucionit është kusht për vazhdimsinë e punës, ndërsa theksoi se lufta ndaj korrupsionit mbetet prioritet. Në konferencën rajonale për luftën ndaj korrupsionit dhe politikat e mirëqenies, Dumani tha se Spak në 5 vite punë ka treguar se është i pavarur, duke ndjekur penalisht zyrtarë të niveleve të larta. Ne shikojmë zyrtarë të niveleve të larta në rang ish kryeminist, ish zëvendës kryeministe, ministra, deputet, gjyqtar gjykatës lartë, gjyqtar gjykatës kushtetuese, gjyqtar të apelit, gjyqtar të shkallës së parë, prokuror të gjitha niveleve. Këto duhen parë gjithmonë si një tregues, si një indicie, si një shenjë se struktura e posaçme po maturohet dhe po rritet. Kemi arritur të sekuestrojmë dhe konfiskojmë si produkte të veprës penale apo si produkt si pasuri me origjinë kriminale vlera të konsiderueshme që mund të shkojnë deri në 150 milion euro. Ndërkaq ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë Silvio Gonzato theksoi se vendet e bllokut mbështesin Shqipërinë në përpjekjet e saj kundër korrupsionit. Në Shqipëri presim që strategjia antikorrupsion 2024-2030 të miratohet së shpejti dhe të zbatohet në praktik. Kote fundit kuvendi ka krijuar një komision të posaçëm për reformat ligjore që përfshin një seri aktorësh dhe përpjekje në të gjithë vendin. Komisioni BE-s ka përgatitur një paket antikorrupsion për Shqipërinë. Vendet e BE-s po kontribuojnë me fonde prej 6 miliard eurosh për vendet e Ballkanit Perëndimor, por këto fonde do të jenë të varura nga mënyra se si zbatohen reformat. Nga ana tjetër, kryeparlamentari Alisa Spiropali u ndal tek tensionet e fundit në kuvend, duke përmendur edhe goditjen me sende të forta nga ana e opozitës në seancën e së hënës. Copa e drurit, këmba e karrikes, të cilën një eksponent i opozitës e hodhi drejt meje për të më goditur. E di që më ruajti fati dhe paaftësia e goditësit për të qelluar në shenjë. Pse kjo e gërsi? Pse edhe në vendin ku duhet të mbretërojë dialogu dhe arsyeja dhe jo instikti primitiv, thirret në ndim dhuna e verbër? Korrupsioni është një plagë e pa adresuar përshërim përfundimtar, sepse ai është i pambarimt, si vida Arkimedit, po që në të kundërt nga ajo, nuk ngre lart ujin, po rrëzon poshtë vetë të ardhmen tonë. Spiropali tha se përmes Komisionit të posaçëm antikorrupsion, kuvendi synon të identifikojë se çfarë mund të bëjë më mirë në luftën për drejtësi.